Pas ditën e djeshme është të zhvilluar aktiviteti mikpritja dursake në salën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, një organizim i shoqatës dursi autokton me mbështetjen e bashkisë. E njohur si Festa e Pranverës, gjatë këtij aktiviteti u vlerësuan me titullin Deri Qytetit të Dursit, Zyrni Beqiraj, ish deputeti kuvendit të Shqipërisë, një figurë e njohur jo vetëm për aktivitetin politik. Mal Berisha, ish ambasador dhe diplomat karriere. Driada Dervishi, regjizore që ndër vite i ka sjellë jo vetëm të qeshura artëdarësve që kanë duar trokitur dhe vlerësuar, por është ndërruar dhe me çmime të ndryshme në aktivitete si kombëtare ashtu edhe ndërkombëtare. Dhe Xhulja Kuti, studentja e talentuar e Universitetit Aleksandër Mojsiu. Darja titujve u shoqërua me 4 dokumentar rreth veprimtarisë së tyre. Ceremonia u finalizua me një koncert festiv. Mikpritja dursake është ndruar në një traditë në qytetin bregdetar, një fest që si piknisje ka ardhjën e stinës së pranverës.